Bianca, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes e dashur. Ti ndodhesh patjetër në kamion dhe sa po je nisur më komunikove pak më parë në rrugën tënde të përditshme apo jo për të bërë transportin e këtë herë çfarë po transporton? Të verës edhe ndodhem në Pezaro. Të gjithë djemt dhe po të ndjekin dhe janë besoj duke menduar atë çka të tjerët ta kanë thënë ty kur të shohin teksa zbret nga ai kamion i madh. Si një vajzë, kështu e këndshme e bukur, e shkathët, si reagojnë njerëzit kur të shohin aty në timonin e një kamioni? Zakonisht kur zbret nga kamioni më shohin me fillim me habi që wow, po ti këtu. Se presin gjithmonë zbresin një burrë dhe kur më shohin më ngelin me habi, por kam pas shumë komente pozitive. Teksa ti bën këtë vijën transportuese prej disa orë, sa orë në fakt në ditë i udhëton dhe jenë në kamion, se duket sikur është një profesion, okay, mjafton të dish të ngasësh, të kesh atë patentën si kamioniste dhe duket si një punë e rehatshme, besoj, nuk është aq shumë e lodhshme? Edhe shumë e rehatshme, siç duket, nuk është, sepse është një punë që stresohesh, mund gjesh trafik, aksidente, stresohesh edhe psikologjisht. Por duhet të ngasim kamionin rreth 9 orë ose mund të ati kalojmë 10 orë, tani varet nga javët edhe nga rrugët që duhet bëjmë. E qartë. Sa vite ke si kamioniste? Nuk kam shumë vite, të them drejtën, por mendoj që do shkoj shumë vite kjo punë. Do shkoj shumë vite. Unë di që ti ke praktisur profesionin tënd të parë që është të qenit parukiere për t'u fokusuar pikërisht drejtimit të një kamioni. Po, po, isha parukiere. Jo, as pak, them drejtën as pak dhe do e kisha fillu akuma më para këtë profesion. Po si e pëlqeve, si u bore ti një kamioniste? Si ndodhje gjitha? Të them drejtën, unë dhe fëmijë kam qenë pak si tip çuni. Edhe gjithmonë më thoshin çun, ti nuk je gocë, po je çun. Edhe kështu nisi, duke shku me një familjarin tim, kisha dhe burrin e tetës, kur isha unë e vogël, ai vinte me një kamionçin dhe unë shkoja gjithmonë pas atij. Edhe kështu nisi historia ime. Të bëj një pyetje kështu pak ngacmuese, po duash dhe mos përgjigje, s'ka problem fare, se duket që kur mendon një kamionist për shembull, është menduar si një profesion që vet puna të bën që nuk ke dhe aq pastër, jo ke ato duart ose një palë doreza ose je gjithmonë me një uniform tjetër. Te këtu të shoh gjithmonë të kuruar dhe je kamionistja më e bukur femër që kemi parë ndonjëherë, se edhe në Instagramin tënd bëhet nami me komentet. Shumë faleminderit. Po, kjo punë është cilësuar pak si punë e pisët, po them drejtë nuk është as pak e pisët, sepse ne në kamioni kemi gjitha kushtet. Kemi çdo gjë që na duhet për të mbajtur, për të qenë të pastër, edhe nuk është që kemi një uniform fikse. Uniforma duhet vetëm kur zbret të dorëzosh letrat ose në doganë. Ke patur për shembull ndonjë diskriminim të themi, apo të ke thënë dikush që ti je femër, nuk bën për të punë, mund ta lësh, mund të zgjedhësh një profesion tjetër, mund të vazhdosh parukerin, ose të zgjedhësh një profesion që është tipike për femrat? Të them të drejtën, disa i kam pas, por faleminderit Zotit nuk kanë qenë shumë këto komente, shumë pak, por unë mundohem që çdo ditë i tregoj që kjo punë është edhe për ne femrat. Nuk kemi pse cilësojmë një punë mashkull, nëse ne kemi dëshirë ta bëjmë këtë punë, pse mos ta bëjmë? Nuk ka dallim gjinor, sipas meje. A ka motivuar Bianca pse jo edhe vajza të tjera që duan të bëjnë një punë që nuk është për to, që është pak më e vështirë, që është punë tipike meshkujsh, por që duket parë ty kur ja bën Bianca, pse mos e bëj edhe unë? Të them të drejtëm, kanë ardhur shumë mesazhe si në TikTok, si në Instagram, ku më thonë, Bianca, faleminderit, deri tani jepja vetëm bicikletës, tani që po të shoh ty në kamion, po hyt marr patentën e makinës, se mendoj, kur Bianca i jep kamionit, pse unë s'mund t'i jap makinës? Edhe janë të shumë të mesazhet, edhe kam vënë e që edhe shumë goca kanë fillu të bëjnë foto, video në për kamion, se e panë që kjo punë vlerësohet, edhe është e arritshme si punë. Por ama emri Bianca Dervishi është emri i parë ose kamionistja e parë shqiptare që është përfolur kaq shumë në media. Si ndjehesh ti për këtë titull ndoshta, e themi? Të them të drejtën, ndjehem e vërtet shumë krenare dhe i falenderoj gjithë edhe ato që më dhanë këtë titull dhe jam me fat. Më thuaj pak për punën që ke sot. Çfarë do të bësh sot, fjala vjen? Je nisur, sa po je nisur?
do të transportosh veri, imagjino Bianca ka një kamion të gjatë madh dhe që po transporton, nuk e di se sa ton ver. Unë të drejtën jam zhjull deri në orën 3:30, jam nis nga Pisa. Edhe tani mbarova ngarkesën time dhe më duhet të shkoj dhe në Livorna, ta shkarkoj dhe pastaj të marr boshin që ta bëj gati për tonën. Dhe është një udhtim i gjatë. Unë e di që sapo je nisur, ke bërë çdo gënimin më duke dhe nuk dua që të pengoj më ndaj dhe e kam përshpejtuar intervistën. Unë po pres doganën. Jete do po pres doganën. Rrugë të mbar, rrugë të mbar dhe mendjen të tumoni Bianca. Shumë faleminderit. Ju respekt për gjithë ju. Faleminderit Bianca. Mund ta ndiqni Biancën për çdo foto që poston ajo edhe në Instagramin e saj Bianca Dervishi, ja? Ne do të shkëputemi për publicitet. Kemi një tjetër histori shumë të bukur të një shqiptareje që ka një tjetër pasion, por që përbën një element shumë të bukur për atë çka ajo interpreton. Lidhet me muzikën dhe ajo e quajnë melodia e shpirtit të saj.